Nuk po besoj që ka me ndodhë diçka tjetër, është bo seancë e numrave, fatkeqësisht kronikë e zezë, për Kuvendin jena pamundësu me ushtru detyrën tonë si përfaqësues popullit, por edhe më tutje jam prej atyne që besoj që racionaliteti politik ka me çu drejt një marrëveshje politike për me kriju shumicë edhe Kosova mu deblloku nga kjo marrje politike padrejtësisht. A po shihni që është duke vepru diçka partia e parë për të arrit një marrëveshje politike? Ka veprime, por me deputet individualisht. Kjo nuk e bën të besueshme një marrëveshje politike. Tani është për mu legjitime që partia e parë me provu që me i bind deputetët me bo pjesë e saj, tu përfshi transaksione, oferta dhe joshje politike, por nuk krijon stabilitet. Duhet me kuptu partia e parë që pa një marrëveshje politike, pavarësisht me kend, nuk ka stabilitet edhe nuk ka debllokim të situatës. A kanë marrë oferta të tilla edhe deputetët e LDK-së? Është thënë se janë kontaktuar dy prej tyre, por nuk dihet nëse kanë marrë oferta të ngjashme. Përtej dyve, ma shumë janë kontaktu, po është çështje që ata i kanë zbardh vet, ata dhe ato i kanë zbardh vet këto takime që nënkupton që LDK është unike, na veprojmë bashkë politikisht dhe jemi të interesuar me i dhënë oksigjen politik krejt kësaj situate, kështu që gjendja jonë, raporti jonë, statusi jonë edhe roli jonë politik është shumë i qartë. Ne jemi këtu, kemi bo një ofertë për një qeveri të kalimtare, urdhnoni, diskutoni, nuk ka rrugë tjetër.